kom pas babën të Zotin në vllain, në konë zat. Tani baba m'deq, vllain ma shti në burg, për politik, i thënë ki bo politik, do me të shti në burg. E shtin 5 vjetë në burg. Tani që ma lagon me thmi, që si shle djali, edhe djali tjetër, edhe një qik ishin. Punum bujqin, livra, miell ara, miell kalamash, miell gron, me gjallë. I prejshim drunë të rrethit fushës aty, duke se shka me djegë. Njona më desh për zemrës kësë mund. E baba për kapslakit. Një mu më lënë vogël, motrën e lënë më të madhe, edhe vllain e lënë të madhe. Si po thamë se kej martune, është në burg. Kur kush, vish në vetë. Në kujtes ka kush atëherë për kondin, po kemi hjek bëllë. Kur ma nëzunë vllain në burg, i kishim 50 argat miell në kalamash. Në dyjet në përborë e kemi korë, kemi shti menën. Gjithë dhimin kemi qërush aty me i fitilaq. Se atëherë s'ka pas as truja, vish me i gazë kishim dhejt e qërëshim. Donë se ishte e re dhe pa përkraje, a jetja nuk ishte dorëzuar asnjëherë. Madje ajo kishte punuar më shumë, në mënyrë që familja të mos ketë asnjë mungesë. Punumna me atë kunjatin kem punu bëllë. Atëherë shitshim dreth pasur e rënëshim. I patëm bledh do pare, troshim ledhshim. Nuk i haqetshim se ata qunë lërgën, as më shku mi pas mu ishim golje tëkët patën qunë. E kem atëherë kur është ardhej, si e kishin parre e bo lëm, 2 mujt ditë s'ka mujt me shkel komë, se ju qel komë ma varë. E na thami, kem pak pare, dojmë i bledh do dhanë me gjallë. Pani, a mundi me i këshyrë, thash, mundi me i këshyrë, unë e thash me qikë. Stine e kishim, ja 8 vjeqë, 10. Po të në shikë, mas qas e dimni, si në dzunat të vllain burg, ra borë, konë 3 metra borë. E qëllum pa miell. U shumë ku natje të këtejnë promje, me nëzish kuëm në katon. Cëllin katon? Junik. Në ishim jashtë a junikit dalën fushë. Kur shkut atje? Shkum e kisha motrën të matunën në Berish, aty në Junik, e shkum të eja, i tharë që s'kemi buk, jemi me të qështu pa miell, s'kem pas më shkeqoj. Ja shkoj e na qiti për i dakik i buk, edhe qoj një mashkull të shpisi, ne i pruni 10 kila miell. Gjithë ditën e gatë ty jetë në përbor mu.